Në mejt e Gjakovës, dëshmitar të masakrës të 27 prillit, familjar dhe përfaqësues të institucioneve, kanë kujtuar 25 vjetorin e vrasjes, masakrimit, e më pastaj zhdukjes së 376 personave nga rrethinat e Gjakovës. Meja është testament i kësaj dhimbje të vazhdueshme në çdo shtëpi të Kosovës. Lëndina e pikëllimit është vendi i së vërtetës sonë. Shtrëfimi i trisht për 376 fate njerëzore është Srebrenica e Kosovës. Ky vend është edhe thirrja jonë më e fuqishme për drejtësi. Kryeministri Albin Kurti tha se masakra e Mehjes kishte dy faza njerëzore. Faza e parë, sipas tij, ishte vrasja e civilëve shqiptar, ndërkaq faza e dytë përfshin shkatrimin e dëshmive të krimit. Ashtu siç e kemi fituar luftën në vitin 1999, me përpjekjet e paepura të popullit tonë, me betejat e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, me gjakun e dëshmorëve dhe martirëve të kombit, dhe me mbështetjen e aleatëve tonë, ashtu do të fitojmë edhe luftën për luftën e Kosovës. Me të vërtetën historike, me drejtësi për krimet e kryera gjatë luftës, të gjithë ne bashkë, shteti dhe populli i Kosovës, me miq dhe aleat, si dhe me vlerat tona të përbashkëta demokratike e perëndimore. Nën kryetarja e kuvendit Kosovës dhe mbijetuara e njërës prej masakrave të luftës, Saranda Bugujevci, tha se mohimi i krimeve bëhet në mënyrë të qëllimshme dhe me planifikim. Ndërsa Andin Hoti, kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur, e ka cilësuar masakrën e Mejës si ditën e shpërfaqjes së mizorisë agresorit serb. Kryetari Gjakovës Ardian Gjini ka listuar arsyet pse masakra e Mejës është e për masave të tjera të krimit. Edhe ma brutale sot është se Serbia e mohon që i ka bo këto krime. Jo vetëm që e mohon që i ka bo këto krime, po provon me tregu që shqiptarët kanë bo krime. Masakra e Mejës përkon edhe me ditën e të zhdukurve me dhunë që shënohet në çdo vatër krimi, që forcat serbe bën në pranverën e vitit 1999 në mbar Kosovën.